kryeministri bën mirë që ajo duhet të lirat ministrit që ajo të operojë nga profesionalizmi i tij, ta tregoj patriotizmin profesional tani në paqe sepse në luftë i kish dashur marrë atje tek unën koshare dhe mos e sillin para aktës kryer siç kanë bërë me rastin e vendosjes të masave me të cilat u befasua edhe vet ministri. Ajo çfarë mund të ndodhë kryeministër, mund të jeni që kryeministër çeveria parë që do të rrezohet nga revolta qytetare.